Lëvizje të shumta dhe sezoni turistik ka rikthyer rastet e të prekurve me COVID-19 në Kukës. Shefi I urgjencës në spitalin e këtij qyteti, Jemi Ferati, tregon se nuk ka një shifër të saktë të prekurve, pasi simptomat janë të ngjashme me viroza testinës. Fluksi pacientëve që kërkojnë ndihmën mjekësore në urgjencën e spitalit të Kukësit ka qenë luatet nga 70-80 për të rritur dhe ta zakonisht vinë me mosha pediatrike, vjen me simptomat e rufës që janë kollë, sekrecione nga hundët edhe temperaturë. Mjeku Ferati apelon që pacientët të paraqiten në spital dhe të bëjnë tamponin në shpejt. Dhe simptomat janë pak a shumë të ngjashme. Ne vazhdojmë të bëjmë tamponin në shpejt. Aktualisht bëhet në spitalin e Kukësit tamponi shpejt, por pacientët vinë me shenjat të dobta dhe jo klasike dhe vinë me shumë vones që tamponi shpejt nuk i kap. Ajo që është për të theksuar është që i bëjmë thirrje popullatës që të vinë dhe të bëjmë tamponin e Covidit për shkak se na ngatrohen me këto virozat stinore. Pavarësisht se infektimet në COVID-19 nuk janë alarmante apo me forma agresive, për pacientët ai ka thënë se është dashur hospitalizimi, kryesisht për moshat e treta, pasi ky virus kërkon një mjeki më të specializuar. Shefi urgjencës në këtë spital Ferati u bën thirrje qytetarëve të jenë të kujdesshëm në këtë periudhë si pasojë luatjes së temperaturave apo mbi vendosjeve të virozave të ndryshme me COVID-19 dhe në çdo rast duhet i drejtohen mjeku të familjes.